Mushkonjat pickojnë më shumë këta 4 lloje njerëzish. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Për mushkonjat nuk jemi të gjithë njësoj. Kur janë 2 ose më shumë persona, është gjithmonë dikush që tërheq të gjitha mushkonjat dhe i mban të tjerët larg pickimeve. Për ta konfirmuar këtë dhe për të shpjeguar se kush thumbohet më shumë dhe pse, janë shkencëtarët ata që kanë zbuluar se cilët janë faktorët që na bëjnë më tërheqës dhe kanë gjetur 4. Ku gratë 7 zëna lëshojnë më shumë dioksid karboni, i cili tërheq mushkonjat. 2. Ushtrimet fizike. Pas një vrapimi ose një ore gjimnastike, ju thumboheni shumë më tepër, sepse mushkonjat tërhiqen nga acidi laktik, i prodhuar gjatë stërvitjes dhe lëshohet edhe pas dushit. 3. Kush pi alkohol? Ata që pin alkohol bëhen më tërheqës për to, sepse alkoholi u angre temperaturën e trupit dhe ata preferojnë trupat më të ngrohtë. 4. Kush ka grup gjaku 0? Si pas një studimi, njerëzit me 0 gjak janë 83 më shumë se të tjerët. Nga ana tjetër, më pak i sulmuar është ai që ka grupin A.